Unë anikë shumë knasit madhe që janë mesin e ju i sante. I falenderoj juve për sëqarisht e masën e për të cilë që sa kohë që erdha, veç që një muje dhe shka për gjithë natë i kom gjithu. Jem shumë i knoa që nërësi i vjetër sot që këta kanë respekt ndaj meje, pse kanë respektin ndaj meje, këta kanë vetë respektin e vetë njerë. Këta respektojnë dhe dojnë e kultivojnë folklorin tonë, i cili është shpirti i kombit. E ju falenderoj edhe këtyne, e shalën këtyne ja u kthejnë gzime, e mos pëjtojnë sonde, na bojnë pak dajre, une do më bo qef sonde, mu kënojnës, diku ja u këtoj ka. Papa, ja dy tre kombi, po? Vesh një dy tre kombi, po, si fillim me një që një njësë, si fillim me një njësë ti, dy tre kombi, atë në e mos amena këta. E shala gjithmonë gzime, e qysh kemë qef, tonë në shkëna do shpirti tonëve, ne ato shala e rrime dhe lojnë me gëzime. Ju falimderit gjithë të gjithë. Shko ju qeki me eme, kur një ojtë po, janë jeni prezent, që ku kemë zotë një gazetarin të tu, këj me këto halmisët e veta, qëta dhe gjohë me shkuta? Haji Muhammed, por veç të deli këngës Shqipës, guzon që të shuhet të të shtjerët, Rokë e herë që atë qifteni, si atë herë në rini. Pa dhe këzuar. Yeah.
Çubeceşine. Önüm öpüyor ben mete kuşe
Thank you.
shoke, je kash moe dhe berte. Oh!